Përshëndetje, Marakli. Kemi një rrush këtu. Është rrush fantastik. Shife. Është rrush si tip roze. Ja, është shumë i mirë për tenda. Ta marr një, do ta mbjelli, sepse ky të shëron dhe kur të bi. Shife. Rron deri sa të zënë bora dhe është fantastik. Po ta shkulim me kahut ki shoku këtu, Ilmiu, ki është pronari këti vreshtit këtu, këtë rrënjë ka, amo është për tenda super. Mbaje pak rrush i vjetër, a? Kjo Mbaje rrush, pak ta shkulim të kjo rrush, gjithçka sa zishi. A shohim ala ka shumë rrënjë, e kemi hot prin pranverë këtë. E ke statifikuar, ta shohim të shi. Afroje pak këtu ta shohim a ka, nga ka shikat rrënjë. Ai ka 100% rrënjë. E? 100% e kemë E rrënjë. hot se dhe bëjli shkët. O rrush shumë i veçantë. Po e filmin këtu. Ule pak. Ja rrënjët, fillon rrënjët duke dalë. A fillu. Ta kovzëti. Shive të shive, ka qitë. Ka qitë në këtu. Nuk do ta dëmtim. Se në është në qedra, gjithë do të marrim vetëm këtë këtu. Ne. Këtë këtu do e presim, që i Se e hosim prapë. Na të marrim këtë këtu. Hapen në shtu të gjithë. Ta hapim në këtu. Triqet e. Kësaj i thonë, qëtoj me përpajnë. Të shumë të gatë dhe lëm se e shkulim ja hapim në e miku qetër. Tek prek, Këtu e lëm të shikëshon. që ke kondi, ke? Ja të shi dhe presim këtu afro e pak. Ja ku e kemë E rrënjë, merrim mashallah. këtu. Sheve miq. Del se hekë, Rregulloj. del se hekë. Që kanë hekë këtu. Kemi në stafët. E me rrushë ke gati. Sheve miq. Na e kemi shkull. Gjithë provë. Me pre rrushin. Kjo është i garantuam se të na zënë. Sheve çfarë rrushi ka. Ha? E bëjmë një grop të mirë këti. E? E. Po shi kur ta mbjelli unë do e pres këtu. Po shef, e lam me këtë rrushin këtu që ka bë. Shife? Ose Shef. Kjo është si roze, për rënë shumë, a. Rënjën ka sa duesh. E do e mbjellim. rrushë rregullore. Faleminderit, Ilmi. Prin kohën e Skënderbeut. Kjo është prikon dhe ka qenë autokton, ki rrush këtu, dem, babadem.